asa herë nuk e deshti. Në jena të u lajmëru prej lumit Drini Bardh, këtu në fshatin Gjonaj të Prizrenit, ku ndërkohë që janë duke u zhvillu zgjedhjet në komunën e Prizrenit, pra në qendrat e votimit, këtu disa qytetarë të Prizrenit kanë vendosë që këtë ditë me kalun ndryshe. Pra kanë zgjedh me peshku në vendi ku zakonisht peshkojnë, në lumin Drini Bardh. Në këtu ofër kena një peshkatar, i cili zakonisht e frekuenton këtë vend, me cilin do të zhvillojmë një bisedë shkurtër, pra se si ka ndodhë kjo ditë dhe se nuk ka dalë ende me fëtuin të rumë. Përshëndetje, jena prej televizionit ATV. A më nëshme të regu fillimisht emrin dhe mbiemrin? Jam Bahti Beraktari. Qysh po tesë peshkimi sot? Sot pak ma doft, sot është nuk pedon hiq. A keni në zoti shka dita? Jo, ala ende. Sot është 17 tetori, dita e zgjedhjeve. A keni dalë me votu? Jo, ende, ala e kemi dalë dikua për në zite. Çto që ma vonë, mi do. Qka presni pe këtyne zgjedhje? Po e diçka për ma mjë kisha. Ju me qeni si peshkatarë, qka mendoni që kish mujt me ndërhy kretari komunës për mja përmirësu kushtet e juva si peshkatarë këto? Për regullin në shtratit, pak pasër pia, po shijit, kish është orë tu, ishë një dhe vetë, qështu që, me punësime, qështu që. Ndërum që so vjetë je peshkatarë? Ka që një 15 vjetë, ka. Ku cila dhene i frekuenton kryesisht me peshku? Po, qiknina në rrethin Prizrenit, ma shumë. Do ma shumë qiknina rrethin Prizrenit, në vërë, qika që në shetës, Gjonaj. Ndërru më shumë falenderit për kohën. Më ndërru më shumë falenderit. Pra, ishim me një peshkatar tu nga fshati Gjonaj në Prizren, i cili ndonë se është duke vazhdu dita zgjedhore, ka zgjedhë me peshku derit mas dite, ku pastaj tha se do del që të votoj. E kalë linjën të kjo në studio. Ishte pra Arjani që në këtë ditë të zgjedhjeve veç kryetarëve që plotësojnë premtime dhe dëshira në base e kanë zonë edhe peshkun e ardhë dikush. Nuk i di, të tani drejt pa humbur ku po vazhdojmë me linjën e drejt për drejt me Robin, ku tani ai gjendet në Zakuqan. Përshëndetje Robi, linja për ty. Përshëndetje Flaka, përshëndetje Drini, shpresoj të mos jeni lodhur. E thatë edhe ju ndodhemi në bashkësinë lokale në Zakuqan të komunës Eklinës dhe jemi pikërisht në shkollën atë Shtjepen Gjëqovi, shkolla fillore dhe pra mbejë është dhe zonja drejtëresha shkolle, zonja Marqe Silmanaj, pra drejtëreshe kësaj shkolle drejtëresh. Velita, përshëndetje. Falenderoj për kohën. Rob, veç pak kamerën që mundesh ma dhe ka zonja, bashkë. Knaci të intervistojmë një zonjë, një drejtëresh shkolle, edhe dhe dhja, keni filluar me kohën, ora shpatë, jenë hapur që në të nga votinë? Kjo është qendra e votimit 0804C, është hapë në ora 7, si gjithdo komunë tjetër dhe gjithdo bashkësi lokale. Në ora 4:30 minuta kemi planuar materialin sensitiv dhe gjithë që ka filluar si pas ullëzimeve dhe parashikimin nga QZ-ja. Drejtëresh, sa qytetarë kanë drejtë votën në këtë qendër? Të shpuna numrave, po dikun 2000 qytetarë. Mbi 1000? Mbi 2000. Ka shkuar gjithçka, ashtu si që keni planifikuar, ka pas ndonjë ekses, ndonjë ankesë, ndonjë vështirësi? Prej orës 7, gjithçka është mirë tregullt, gjithçka ka kaluar ashtu si është paraqitur pas rastit. Nuk ka ndonjë rast që mundet me evidentu, ose mund të sensuk si diçka pa zakon. Drejtëresh, për fund, vetë kjo shkollë ka një histori gojja interesante dhe gojja të vjetër, është një prej shkollave të parë. Për mua është nërësi që të jam drejtëse e sa shkolla, shkolla jonë pra atë Shtjepen Gjëqovi, ka tonë që me një një të shumë në të shtatë, dhe të cikësojë që ndër shkolla të marë vjetër në mësojë. Të e kemi dhe kushtë, të kemi... E falenderojmë Robin pra për këtë lidhje nga të radhës nga Klina. Robin, falenderit, je fantastik, si gjithë një. Falemderit, Robe. Po kaluem me njëherë që kësë ndëruar tek Brinda, kolegja jone cila gjindë tashmë në Ferizaj. A Ferizaj, a Ferizaj? Ferizaj, drejt. Këtë dilema përjashme si Europë, Evropë. Shkojnë Ferizaj. Kaluem në Ferizaj. Përshëndetje, Drini, përshëndetje edhe për ty Flaka, si që dini unë do t'jem gjatë gjithë ditës sot në komunën e Ferizajt, po ashtu do t'jem edhe në Shtime. Unë tani ndodhem në një nga muralet më të mira që ka qyteti i Ferizajt, i cili po ashtu ndërlidhet me kohën e luftës, kohën e refugjatëve të egzotit 99, po ashtu afër meje kam drejtoreshen e Mural Fest, ku do t'bisedojmë për këtë mural, por edhe se a ka dalë për t'votu. Përshëndetje, Lebive. Përshëndetje, Brenda. Fillimisht më trego se a keni dalë me votu sot. Jo ende, pita një kafe, mas kësa intervjistës, besoj që së shpejti do të votaj. Ta kryo dhe unë obligimin tim qytetarë.
Çka pret prej këtyre zgjedhjeve? Po, si çdo kush, ndryshime, normalisht ndryshime pozitive, ndryshime për të mirën tonë. Nuk është të thonë që nuk është bën ndryshim, po ne shpresojmë